dola me shëtite dhe kur shkova e pash një lokal kështu që shëtë ke kësi endhejo të vëdin mm-hmm. Po qarë hesapi edhe pse kun po me njerë mu kanë kujtu konga e po qarët shkova i këshyra i kish pas do janë kështu begit mira edhe se qka mu dha vëdin thash hajtë të shoj njerë po qarën o? Atë po qarën po bujare kom sho s'kum dit sen vish ma ka bok shumë ma dikë që i pritëm pak ka vëdin e ka mshel dire kështu një kish pas një bish një fshis me bisht gat e te kop një ma dha po në dytën s'mujti e të një po dha më mre dajak me nzijika ati që kreti thash po pse vet me veti po më në isha mi thonë po konga se aje shon kjo e për qafë po e qfar konga e qfar betere, njek me bish shizë saj, bish kështu shëngjina që ka bo, që ka marot, kështu që parasiti edhe ty, edhe kështë gjithë kënë tjetër, maso abit, në me shohë po qarën e vlasën, në po të përshafke, po të kesh imit më të mytë dajak.